Po, vazhdo. Mirësenarë, doktor Berisha. Burri i nderit dhe i komit dhe integrimit. Xhevit Veseli, antar i kryesisë Partisë Demokratike Dega Kukës. Antar ushtar i vogël kam qenë dhe kam rrit deri këtu mendimin e kësaj baze këtu. Ses kjo bazë përshëndet gjithë. Po në emrin tënd, në sloganin e Partisë Demokratike, kemi pas gjithmonë, kemi korë fitore dhe integrim. I ftoj të gjithë ato që nuk janë këtu, që janë pjesë e Partisë Demokratike. Ta presim doktorin, ta mbështesim foltorin. Foltori është një diçka që do të na bashkojë më të fortë edhe më të hapur me një tjetrin. Nuk kemi kohë që të mirim fort me gabimet, se gjatë rrugës bëjmë çift gabime. Për gabimin më i madh është qeverinë e Tiranës ta lëmë edhe 1 minutë të qeverisë kundër interesave qytetarëve shqiptar. Doktor, sa më shpejt të kryjmë foltoret dhe të dalim në shesh, të arzëm të qeveri, të gjithë janë bashkë me ne. As nuk kemi ne persona për të humbër. Fitore. Shumë faleminderit për... Kaloj atë. Po atë. Si kushtrim vjen kjo nga çdo shqiptar. Duan protestën, duan fitoren. Nuk mund të pranojnë kur, nuk mund të pranojnë kur karrigen mbi krimin të kreut Meduzë të Edvin Ramë, që është një rrezik i madh kombëtar, një rrezik i madh për Kosovën, një rrezik i madh për Shqipërinë, një rrezik i madh për kombin shqiptar.